Avash, avash. Sa kam të shi direktor me të thënë. Ha, tu, tu. Prit, prit pak, prit pak. Se do i them. Vazhdo të shi, vazhdo punën të shi. Hiqe kokën krejt. Më rre, më rre. Hajt lumshin durt. Jepi. Hiqe, hiqe. Ash. Atë mos e lësho, mos e lësho. Dhe më të një. Bëj gati në ujtin dhe, a ke po ujtin? Avash, avash, Për ta maroj. ngulim të thikën se është Thikën. mirë me ngul thikën. Kule thikën, ja, ku e ke këtu. Ja. Ja. Çfarë bën? Ngule thikën më valla, ore me bona pisun në. E, ujtin e ke nxehti? Pa, po ujtin rëmë? Po, mirë është. E, më vjen keq e rrem për Zotin. E ta bën them- i kurban sot, a? Je, po ta Allah them ta dhe je, bën. ta them dhe je, po. E, Bajrami është të henë, po ne ta bëjmë. Stomate mo, stomaku. Po vdiste për mish. A, Ato e kanë fajin, s'kan sjell a mish. do ftosh mos gjelin- për drek? Pa tjetër valla, e Po, kena lënë, do vish tu të ta hajmë gjelin.